jubilar dhe kata e dytë që ne po i përkujtojmë në vazhdimësi sakrificën e dëshmorëve të kombit, të cilët derdhen gjakun që ta gëzojmë lirinë në sot. Për të gjithë të rënët, anë kënd Kosovës dhe dëshmorët e Pashtrikut, kuptoj të gjithëve për të nderuar me një minutë heshtje. Lavdi. Lavdi. Ne kemi vendosur që sot t'i kujtojmë me homazhe dhe me pak fjalime ta shënojmë këtë ngjarje si pelegrinazh i përmbushëm për ta dëshmuar. Pa humbur kohë, ftojmë para jush të marr fjalën komandantin e zonës operative të Pashtrikut, zotri Sadik Alitjoha. Të nderuar pjesëmarrës, shumë të nderuara dhe të respektuara familjet e dëshmorëve, të nderuar bashkëluftëtar, të nderuar eprorë komandant të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të nderuara policia e Kosovës, të nderuar kryetari i komunës me stafin tënd, të nderuar të gjithë ju që keni marrë pjesë sot në këtë vit jubilar, në 20 vjetorin e përkujtimit të luftës, të heroizmit, të gjakut të derdhur, të rënjes së këtyre dëshmorëve, këtu që kem 32 dëshmorë, e që në krejt zonën operative të Pashtrikut jenë 567 dëshmorë. Pra, kjo kolonë e madhe e dëshmorëve, ky gjak i derdhur, tregon sa e shtrenjtë ka qenë liria për ne. Tregon sa u dashtë të sakrifikohet populli ynë për me ardhë drejt te kjo ditë, drejt te ky çlirim që ne sot e gëzojmë Kosovën e lirë dhe që kemi obligim të vazhdojmë rrugën dhe amanetin e dëshmorëve gjithmonë, jo vetëm derisa po çlirua kjo pjesë me 11.000 kilometra katror, por deri të çlirohet çdo pjesë, çdo pllumb e tokës shqiptare, duhet vepruar, duhet luftuar, por duhet pas kujdes edhe të ruhet ajo që është fituar. Ne sot jemi këtu sepse ky takim, ky kujtim i madh për këta dëshmorë është kujtim jubilar. Çdo vit jemi takuar këtu. Dikush më rrallë, dikush më shpesh, po e kem ditë këtë ditë dhe do ta dim se do të jetë e përjetshme edhe pas nesh. Se dëshmorët nuk kanë vdekje. Ishte para 3-4 ditë një tubim këtu në Plane, i organizuar nën patronazhin e presidentit Hashim Thaçi, ishte tubim për betejen e operacionit Shigjeta për betejen e Pashtrikut. Ne sot jemi këtu për të kujtuar edhe betejen, edhe gjakun, po edhe dëshmorët, edhe këtë vend të shenjtë që simbolizon për afrimin dhe bashkimin me Shqipërinë mamë, se këtu shumë afër na ka nda kufini pa drejt shqiptar o shqiptar. Dikush edhe luftën është përpjek të quaj si luft për mbrojtjen e pragut të shtëpis. Jo, nuk ishte ashtu. Lufta ishte luft gjithë kombëtare. Lufta ishte luft të gjithë shqiptarëve. Ne patëm nga hasi Shqipëris, nga thellësia Shqipëris, shumë ushtarë, shumë luftetarë, krejt ndima që në erdhin nga Shqipëria, me armatim, me përfaqësim diplomatik në botë, sepse për ndryshe UÇK-n e konsideronin si terroriste, po ishte ajo Shqipëria e sotit, ajo atëhershme që na solli Holbruku në Unik të Kosovës, i cili vërtetoi edhe faktikisht se UÇK-ja paska organizim, paska amblem, paska uniform, paska komandë dhe qenë ka ushtrisë lirimtare. Prandaj, roli i Shqipërisë në luftën tonë është rol primar. Pa Shqipërinë, Kosova nuk do t'i shliruar. Pa armët e Shqipërisë, lufta s'kish mund të bëhej. Pa ndimin e tyre,
pa dëshmorët e Shqipërisë, që veç janë 33 dëshmorë që deri tani të shpallur, mendoj se mund të ketë edhe të tjerë. Unë i kërkoj shumë ndjes, kërkoj shumë falje aty në familje që me vonesë që janë shpallë dëshmorët, sepse ata kanë rënë 20 vjetë për parë. Po organet e Kosovës, organet qeveritare, kanë shku me vonesë të i të konsolidimi i ligjeve, i regullave, i normave, për t'ju dalë në ndim veteranve, invalidve, familjarve të dëshmorëve, për t'ju dhonë titullin e tyre, ku në fundit president jashtë i shpallë hero. Unë jam një prej atyre që kom gritë zërin mas shumëti që t'ket gradime, edhe në mesin e heronjve, edhe në mesin e dëshmorëve, mesin e invalidve, mesin e luftetarve, të gjithë kem qenë luftetarë, i të gjithëve gjaku i barabanë, po gradimet të mes tyre janë shumë të natyrshme. Shpresoj që mos ta teproj ma tepër, se nuk bëhen heroj me lista, nuk bëhen heroj 200 për një herë, 114 për një herë, 20 për një herë. Heroj e ka vendin e veçant, edhe është i veçant nga të tjeret, sepse a i du të dalot, ka morë pjesë shumë beteja, ka morë shumë plagë, nuk undalë fare, ka mbrojt shokët të tjerë, duke i mbrojt të tjeret kara vetë, dhe si i tilë, duhet jetë hero. Nëse është vra në propavi, është vra nga granota, është vra rasist, është dëshmorë, ne nuk dojmë të liniqojmë njënën pjesë me tjetërën, për ne jenë të gjitha ta, nbi koka tona, nbi ne, dhe nbi çdo gjë, se ata na sollën lirinë. Prandaj, inshallah, presidenti do të bëjë seleksionimet aman si duhet ashtu, edhe nuk do të kemi kështu lloj parashutash, po e festojmë një datë të një betejë, ose po përkujtojmë një betejë për të marrë vlera të luftës. Ne luftës duhet t'i japim vlera, jo t'i marrim vlera. Lufta e dha dëshmorët e vet, ne për ata dëshmorë duhet t'i japim, jo t'i marrim dëshmorët. Prandaj, ata që ka nevoj të morin vlera edhe të morin vota, mund t'jenë të përkoshëm, si lullet pranverore. Po ata të përhershmit jenë lisat, jenë gurë themeli i Kosovës, si që jenë dëshmorët tanë. Edhe këta do t'jenë këtu edhe pas 1000 vjetës. Dhe ne kemi obligim, sa herë të mendojmë që jemi të lirë, t'i kujtojnë dëshmorët. Sa herë të kanë për vjetorin, të vim të vendosim lullet e ta. Nuk oranë si a jemi shumë, a jemi pak. Karan si që mos të arronë vlerat e luftës, sepse mund të në përsëritet lufta. O shumë rëndësishme se ne kemi fitu lirinë, po është më rëndësishme që ne të arruajmë Kosovën, të arruajmë këtë liri, të begatojmë këtë vend, të krymë amanetin e dëshmorëve. Prandaj, nuk duhet ju zgjasë shumë, nuk duhet ju kujtojt gjitha ato që ka ndohet në këto beteja, sepse beteja pashtrikut është beteja, vërtet e lavdishme, ka pasë ndikimin e vetë edhe ndërkombëtar, edhe kombëtarë, sepse ndërkombëtarët e kanë kuptuar se shqiptarët janë të luftuar për kufi. Propaganda Jugoslave ishte se shqiptarët janë të bënë një konflikt mrenshëm civil dhe janë krejtësisht musliman dhe fundamentalist. Beteja Pashtriku tregoj se nuk është luftë civile dhe nuk është luftë mrenshme, po është luftë për territore. Dhe për herë të parë thyet kufirin e koshare dhe kufirin e gjërsin më të mëdhe geografike thyët në pashtri. To të feja që i qunin, to një si ad hoc që i qunin në drejtim të sulmit me emrin Shigjeta, këto ishin të përgaditura në Shqipëri, ishin nga e prorët shqiptarë, dhe këto ponin efektin e vetë se u bashkuan brigadës 128, ju bashkua të fetreshi, Brigadës 126 i bashkuar batalionin Atlantikut. Dhe kështu me radhë u bën lufta e përbashkët, ata që mendojnë që duhet i ndojnë brigadat nga operacioni Shigjeta, ose ata që edhe ma keq e thanë atje që u shkri brigada 128 në Tefetreshin, brigada 126 në batalionin Atlantikut, nuk ka pas shkrirje, s'ka pas urdhra trillë. Unë jem komandant i zonës operative Pashtrikut. Në Livoj, në zonës Pashtrikut, në teritorin e zonës Pashtrikut të po lufta. Ka pas bashkim për luftën, do të ketë bashkim kombëtar, do të ketë bashkim të luftetarve, larkë qoftë ata që mendojnë t'i grabitin vlerat e të veshin vetën me ato vlerat që si kanë. Vlerat e luftës i kanë luftarë, vlerat e luftës i kanë tregu dëshmorë,
invalid. Ne kemi këtu invalid para nesh, që kompte veta i ka vorros para 20 vite me të shmorët. Prandaj duhet respektu këto vlera, duhet kujtu këto vlera, duhet rujt kjo unitet, dhe kur thojmë se dojmë me bashku komin shqiptar, duhet ta kemë për një me, dhe duhet ta bashkujmë për një me. Jo vesa për tonë, jo për të shëndru sloganin në postale, e në gazeta, e në shako, kur përbashkomi, si përbashkomi, që arpojmë, po duhet punuar me gjithmen, me programe, me veprime, me bashkim konkret, sepse kjo ka qenë ideal, aspirat e kombi shqiptar, edhe në kohën e Skënderbeut, edhe në lidhjen e Prizrenit, dhe gjitha kohët. Prandaj, ata që mendojnë që nuk duhet më bashku, nuk jenë shqiptar. Ata që bëjnë pengesa drejt bashkimit, nuk jenë shqiptar. Ata që qetërsojnë dhe vënë në shaka këtë punë, nuk jenë shqiptar të mirë. Prandaj, ky kom do bashkim kombëtar, ky kom do liri, ky kom i ka vlerat e veta, duhet i ruaj vlerat e veta, dhe për herë do të jemi roje e adheut, si në liri, si në rastet kur i cenohet liria. Lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi luftëtarve të ushtrisë qendrore të Kosovës, lavdi nënave, familjarve që i kanë dhënë dëshmorët për të qenë sot këtu të lirë, lavdi këtyn e burrave që ju përkulemi tonë jetën. Faleminderit. Komandantin e drejtimit taktik në operacionin Gjegjeta, Kolonel Rushdi Saramoti, që të na përshëndes me një fjalë përshëndetje. Të nderuar shqiptarë dhe shqiptare, të gjithë moshave, sot jemi këtu për t'i thënë disa fjalë për dëshmorët dhe herojt e kombit shqiptar. Mua më ndihmoi komandanti i nderuar, generali Sadik Alitjoha, komandanti i zonës operative të Pashtrikut, dhe unë do të flas pak. Për dëshmorët duhet të jemi gati gjithmonë. T'i nderojmë, t'i respektojmë, sepse çdo të mirë që kemi mas lufte është kontributi i tyre, është gjaku i tyre, është sakrifica i tyre. Të gjitha ta që i vizitojnë këta vend, qenjta të dëshmorëve që na i sollën lirin, na hoqën zgjedhën sërbe për mbi 100 vjeqore, dhe sot ne e kemi policinë tonë, e kemi ushtrinë tonë, e kemi shtetin tonë të pavarur, dhe jemi shtet si shtetet e tjera, edhe pak ma të fortë sa ta që ishin paranesh. Kjo gjithmonë falë djemve dhe vajzave të ushtrisë fimtare të Kosovës. Ky drejtim ku jemi ne është quajtur në dokumentat operacionit që gjitha drejtimi taktik numër 3, ku komandanti këti drejtime e mrohet nga komandanti i përgjithshëm dhe ministri mbrojtjes së qeverisë së përkohshme Azem Riza Syla. Këtë brigad që është këtu dhe që përflitet për te e kam rehatuar zona operative Pashtrikut me komandant Tarisin Honin dhe zavens Sadik Alidjohen. Këta janë kompetent për njësit e ushtrisë qendrore të Kosovës, kanë qenë apo s'kanë qenë. Ne duhet të ruhemi, të më spërqohemi, të bashkohemi për ditë më shumë rrëth shtaveve, zonave, rrëth shtobit të përgjithshëm të ushtrisë qendrore të Kosovës, dhe të mos dalojmë dëshmorë të mirë e të këqi. Ata janë një, se cilje ka dhënë jetë, jemi bërgjë t'i nderojmë precisht. Ata e fituan vetë precin, dhe ne tash jemi të obliguar gjithmonë të vim, t'i vizitojmë dhe t'i përkujtojmë në mundësitë të tona që kemi. Pra, të gjithë familjeve të dëshmorëve,
ju uroj dhe i përshëndes për titujt e fituar të luftetarve të dëshmorve heroj nga Presidenti Republikës e Kosovës. Si që tha dhe komandanti, edhe ne disa nuk jemi dakord me përgjithsimin e titujve të herojve, por përgjithshka do të vije koha. Do të shpallën heroj edhe të tjerët që nuk janë shpallë deri tashti. Në këtij tubimi përkujtimor, në patronatin e të cilit është organizuar, ftojmë të marrë fjalën kryetarin e komunës së Prizrenit, zotrin Vitaj Raskupa. Të nderuar familjarë të dëshmorëve, të nderuar komandant, të nderuar zot Salamati, në kryetari komunës së Shef Memaj, të nderuar në kryetare Alini, të nderuar pjesëtar të policisë, përfaqësues të policisë, të nderuar përfaqësues të organizatorëve të dorë nga lufta, të invalidëve, të veteranëve të luftës. Sot jemi 20 vite mas epopes së Gorozhupit, ku në një javë, ku ka qenë operacion Shigjeta, nga brigada 128, randë dëshmorë 15 ushtarë, po gjithse i 32 ushtarë nga kjo brigadë kanë randë dëshmorë për lirinë e Kosovës. Po si u tha edhe ma herët, shumica e dëshmorëve në Kosovë faktikisht kanë randë në kufirin shqiptarë, në kufirin i cili pa drejtësisht ju vu kombit në shumë pjesë të Balkanit, po ajo se fundu u thyë këtu, në Pashtrit dhe në Koshore, në Gorozhup, dhe me thyërjen e kufirit shqiptarë, faktikisht erdhi te kapitulimi i Serbisë dhe qëllimi i Kosovës dhe pavarësia e saj. Në këtë aspekt, liria jonë është bazuar, është ka themelet e forta dhe bazuar në gjakun e dëshmorëve, tu që kësë, po edhe gjakun e dëshmorëve që ata që nga vitin 1912, të cilët pareshtur luftuan kundër padrejësive historike që u bën popullit shqiptar. Në atë aspekt, ne do të jemi gjithmonë falënderues sakrificës së dëshmorëve, gjithmonë falënderues sakrificës të ushtarëve të UÇK-s, gjithmonë falënderues sakrificës së të gjithë aktivistëve, të cilës pareshtur që nga vitin 1912 luftuan për të hequr këtë padrejtësi që ju bë popullit shqiptar. Unë me vërtet sot ndihem krenar si kryetari i komunës që nga viti, do më në fillimi i vitit, kemi ditë të tila në çdo cep të komunës i Prizrenit, ku janë bërë betejat të ndryshme dhe ku është dhënë kontributi më i madh për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, normal me qëllimin tonë përfundimtar bashkimin kombëtar. Atëherë mos më zgjat shumë, lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit, lavdi të gjithë ushtarëve të UÇK-s. Këtu i kam përgjadit të domëdhën me një njohet për kontributin e lënë ushtisë qenitore në kuadrë të zonës operative të Pashtrikut, si dhe pjesës në operacionin Luftarak Shigjeta, edhe për i thiri me ema, atë e një nga një, Arben Rashkaj, korjeri shtabit. Avdi Leshi, komandant i artilleris i brigadës në 128. Lavdi dëshmorëve, falënderoj shumë për respektin. Nuk kemi bën ai gjosh, shkas duhet, po kemi bën i gjosh që i takon çdo shqiptar për ma bon. Lavdi dëshmorëve, inshallah sa më shpesh Shqipëri e morë.
Zoti Selim Begaj, komandanti kompanis. Selim Begaj. Selim. Tehmi Mehani. Zotri Halil Saramati. Zotri İsmet Küçük. Küçük. Zotri Beyat Begay. Allah'a sabreyi sağ olun. Zotri Bedri Dervişay. Bedri, Zotri Bedri Hoxhay. Zotri Agron Acami. Zotri Ayet Sulay. Zotri Idris Çeriçi. Zotri Halil Bütüçi. Zotri Salih Saramati. Zotri Gani Saramati. Zotri Şaban Brahay. Zotri Etiam İslamay. Zotri Seydi Krasniçi. Zotri Kurtiş Trupi. Zotri Abdurrahman Nazifi. Başkim Hoxhay. Konati, Zgi Saramati. Zotri Feriz Gashi. Zotri Ili Rashkoj.
Së fundi, zotri Gjelal Limani. Falenderojmë për gjithë ata kontributin e dhëm për shvillimin dhe për çështjet kulturore. Tani ftojmë zotin Lidja, kryetarin e komunës së Kozrin, kryetare Skute dhe komandantin që të vendosin korora lulësh pranë lapidarit. Po, që të orë kërë. Punën dhe familjarë të përgatitin për vendin e kurorë të lapidarit. Чайка, там чайка, там чайка, там чайка.